Një dit pasi e prezantoi projektin së bashku me kryeministrin e Malit të Zi Dritan Abazovic, kryeministri Edi Rama nga foltorja kuvendit të Shqipërisë tha se puna për ndërtimin e urës që do të lidh Velipojën me Ulqinin nis në shkurt të 2023-shit. Realisht është një projekt shumë i rëndësishëm për gjithë industrinë tonë turistike, edhe për atë zonë të përbashkët atje mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, ku mjafton 1 kilometër urë për të evituar mbi 70 kilometra kapje e veshit mbrapsh për dal nga njëra anë në tjetrën, po jo vetëm kaq, por edhe për të krijuar një burim shumë atraktiv për investimet në turizëm dhe për sinergjinë ekonomike rajonale të asaj zone. Dhe duke qenë se ju mbani shënime dhe merri me shifra, mbani shënim në shkurt të vitit të ardhshëm, natyrisht të gjitha këto mund të ndryshojnë, por pastaj do flasim për arsyet, nëse do ketë arsye do ndryshojnë, por plani është që në shkurt të vitit të ardhshëm, së bashku me kryeministrin e Malit të Zi, unë të jem atje për të filluar puna për ndërtimin e urës. Jemi tani në fazën e projektit të detajuar dhe punët publike kërkojnë kohën e tyre, po ndeshen me një situatë absolutisht jo të lehtë për shkak të rritjes çmimeve. Sidoqoftë, ne nuk do fillojmë vetëm me lot baldren, sepse ne nuk mendojmë në form arnash siç mendoni ju, se mënyra juaj të menduarit është me arna. Shto ujë, shto miell, siç keni bërë sa jeni shfaqur në jetën politike të vendit dhe sa herë keni pas mundësi t'ju bjerë në dorë mielli, por ne mendojmë krejt ndryshe dhe ne do të bëjmë Muriqan Milotin, do të bëjmë Milot Baldrenin, do të bëjmë Thuman Kasharin, do të bëjmë Kashar Rogozhinën dhe kështu me radhë. Deputetja demokrate Jorida Tabaku akuzoi kryeministrin se me këtë projekt nxjerr Shkodrën në plan të dytë dhe jep Malit të Zi prioritet. Ura e Bunës është një projekt i cili e lë komplet Shkodrën jashtë vëmendjes. I heq gjithë atraksionet e Shkodrës dhe bën të mundur që të dalë sigurisht çdo gjë e Shkodrës në plan të dytë, ndërkohë që në plan të parë vendoset çdo gjë e Malit të Zi. Ura që do të lidh Shqipërinë me Malin e Zi do të ndërtohet me lumin Buna dhe do të ketë një gjatësi prej 303 metrash. Ajo do të ketë tre harçe dhe pritet të shkurtojë distancën mes dy vendeve nga 37 kilometra që është aktualisht në vetëm 1 kilometër. Me projektin e urës së re, distanca mes Shqipërisë dhe Malit të Zi do të shndërrohet në 1 kilometër rrugë. Ura do të jetë kategorisë S1 dhe do të ketë mundësi të përdoret për makinat, kamionet, kalimtarët, biçikletat dhe do të ketë dy kursi, gjithashtu edhe pjesën e vendpushimeve dhe trotuareve. Investimin e fjalë do të kushtojë 9 milion euro.